Bëj se gati? Ha? Fillem, shko me kam. Thuaj që trafiku është përmirësuar. Po, trafiku është përmirësuar. Por mua mundesh më një orë për të arritur deri këtu. Thuaj që trafiku është përmirësuar. Them që trafiku është përmirësuar. A keni qenë në Tiranë kohët e fundit? Ha? Edi Rama, çak dubël numër 1. Thuaj që trotuaret janë të mira. Trotuaret? Në rregull. Atëherë thuaj që rrugët janë të shtruara. Por ka gropa. Më dëgjoj mua. Thuaj që zhvillimi është i dukshëm dhe i shpejtë. Zhvillimi? Prej vitesh nuk shoh asnjë ndryshim. Po pra, thuaj që Edi Rama punon shumë për Tiranën. Thuaj që Edi Rama punon shumë për Tiranën. Snoga. Ahë. Unë mendoj se ai nuk është fare këtu. U përshëndrova se ai harrova të shtatë. Po në vës fare. Ha pra. Po mima. Nuk keni asgjë pozitive për thënë me punën e Edi Ramës? Edi Rama, që thot shumë për tine ti, valla, që po kjo. Kjo është e vërtet. Tirana meriton më mirë. Ne meritojmë më shumë.